Përshëndetje të ndruar miq, edhe sot në terminin e rregull po e nisim së bashku episodin më të ri të emisionit tuaj të preferuar padyshim të pasdites Pastel. Edi që edhe ju bashkë me mua jeni mësuar që çdo epizod në fakt ta nisim me muzikë, na jap pak atmosferë në fakt edhe në studio. Mirpo çuna ta sot janë vonuar, kështu që po ju arsyetojmë sepse do kyçen me ne në studio vetëm pas pak. Unë shpresoj që keni pasur një fundjavë të bukur, keni kaluar kohë kualitative dhe keni nisur javën me energji, sigurisht duke ju dëshiruar agjërim të lehtë gjithë juve të cilët sigurisht agjëroni. Dhe shpresoj që të keni një javë të mbar e ne kemi vendosur që ta nisim me një temë javë të rëndësishme. Ditën e premte Valoni u largua në fakt sepse kishte nevojë që të ndjek një ngjarje shumë të rëndësishme kulturore, bëhet fjalë për promovimin e librit të veprimtarisë së një figure shumë të ndritur në fakt që jetën e tij ja ka dedikuar kulturës, artit dhe sportit në vendin tonë. Dhe padyshim tashmë nga çit ky prezantim i shkurtër që e bëra, gjithë ju e kuptuat se për kë bëhet fjalë. Sigurisht flasim për Alush Hamidin. Ai vjen në këtë libër sepse bëhet fjalë për njeriu që ngjalli shpirtin e një kombi, është monografi për të cilën ne kemi folur fiks para një viti, mirëpo ditën e premte arriti që bëhet edhe promovimi i librit ku morën pjesë shumë nga bashkëpunëtorët e tij, shumë fytyra publike të vendit ton, ata të cilët sigurisht e përgëzuan punën e vet autorit, familjarëve, ata të cilët kanë siguruar një material të bollshëm që të promovohet një libër shumë i pasur që përshkruan jetën dhe veprimtarinë e Alush Hamidit. E tani me mua në studio në fakt vjen sërish autori i këtij libri, që është Besnik Emini, ai do të na flasë edhe për pjesën e përmbajtjes së librit, gjithë ju të cilët ndoshta nuk keni pasur rastin që ta ndiqni intervistën e parë, por do flasim edhe për promovimin sepse pjesën e dytë gjithashtu do t'ju sjellim pjesë nga atmosfera e promovimit, gjithashtu edhe shumë mendime dhe opinione të njerëzve të cilët kanë në qenë bashkëpunëtor të afër të Alush Hamidit. Tani do ta ftoj Besnikun që të më bashkangjitet për të nisur bisedën. Është kënaqësi që të kemi sërish Besnik, mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Urdhro, akomodohu. Kësaj radhe në studio të reja, në fakt sepse ka kaluar një vit, kemi qenë në skenografinë e vjetër episodin e kaluar. Mirë se vjen, kënaqësi të kemi dhe kënaqësi të flasim në fakt sërish për këtë libër, por që kësaj radhe kemi edhe një arsye më tepër sepse u bër edhe promovimi, është shënuar kështu zyrtarisht themi promovimi i këtij libri. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta, kënaqësi të jem i pranishëm në emisionin tuaj dhe të shpërndajmë disa informacione për shikuesit të cilët na ndjekin. Patjetër. Besnik, unë e përmend edhe pak më herët, gjithë ata të cilët ndoshta nuk na kanë ndjekur në episodin e kaluar, unë dua që t'i kthemi dhe t'i japim rëndësi edhe një herë këtij libri, të na tregosh se si erdhi deri tek bashkëpunimi dhe deri tek ftesa që ti të jesh pikërisht autori i këtij libri. Dua të di kush ka qenë iniciatori që juve ju ka lidhur themi edhe me familjarët, sepse keni bashkëpunuar vazhdimisht edhe me ata, keni siguruar materiale edhe nga kolegët dhe nga bashkëpunëtorët e të ndjerit tashmë zotëri Alush Hamidi. Gjithsesi, fillimisht ishte një iniciativë për të përpiluar një vepër e këtill, respektivisht një monografi përmbledhëse, dhe iniciativën kryesore mori Këshilli koordinativ, sepse para se të fillohet të mblidhet materiali, ky këshill i vendosi disa, të them ashtu, pika të cilët duheshin të realizohen, respektivisht mbledhje materialeve arkivore që ishin fotografitë, tekstet të ndryshme, programet e shoqatave kulturo-artistike, pastaj duke krijuar një listë të personave të cilët ishin të gatshëm të japin deklarata ose intervista, të cilët i mblodhën, disa na u drejtuan në formë të shkruar, disa në formë të një interviste të xhiruar me kamerë, pastaj ata u transkribuan dhe u bën pjesë e tekstit të librit, për shkak se në libër nuk patëm mundësi të themi ashtu të vendosin do një CD, ose po të gjitha materialet shkuan në formë të shkruar me tekst dhe me fotografi. Kjo ishte pjesa e parë, do me thani, ideja e punës që të përpilohet një libër. Ki këshillë organizativ ndimoj shumë duke i gjetur njerëzit, duke i kontaktuar. Pastaj një pjesë, do me thani, në këtyre materialeve, disa prej antarve të këti këshilli, unë shpresoj që ata një pjesë e tjere ndoshta edhe na ndjekin, unë shfrytëzoj rastin ti përshëndes, posaçërisht Lulzim Hamidin, djalin e veprimtarit Alush Hamidi dhe Ardian Limanin, cili ishte njëkohësisht personi i cili bëri transkribimin e këtyre materialeve, të cilët i vendosëm në një libër, i përpunuam ata dhe libri u botua. Ndërkaq kaloi një kohë derisa libri u promovua, që siç e theksuat edhe ju në fillim të emisionit, ai u promovua ditën e premte, do të thënë të premten e kaluar, me një... Në gjithë kjo ushty në pak shkaku i sigurisht po, regulare, rrethanat ishin të tila, si që thate dhe ju, pastaj një pjesë edhe intervistave u zhvilluan në kushte shumë të
pafavorshme për shkak se edhe kufit në atë kohë ishin të mbyllur. Një pjesë e personave që u intervistuan jetonin në Kosovë, një pjesë tjetër në Shqipëri, dikush ishte edhe në Amerikë, siç ishte rasti i Haxhi Maqillarës. Mirë po, diqish me rjetin e bashkëpunëtorëve u arrit që të gjithë këta të japin intervista që kishin planifikuar dhe për këtë material që u mblodh ishte një, të them ashtu, një kontribut modest për të ndriçuar dhe për të vendosur në një vend këtë veprimtari, këtë përkushtim ndaj kulturës që veprimtari Alush Hamidi, mësimdhënësi, arsimtari, drejtori i shkollës Liria për një periudhë, themeluesi i shumë aktiviteteve, themeluesi i shumë klubeve sportive, artistike, gjithashtu nismëtari për themelimin e shoqërisë kulturore artistike Ibe Palikuqi, e cila gjithashtu shënon një jubile të larmishëm në këtë periudhë. Këto ishin ato që ne vendosëm t'i promovojmë dhe njëkohësisht u promovua edhe një film i shkurtër dokumentar për veprimtarinë, për jetën e Alush Hamidit, i cili u nda nga jeta në vitin 2013. Ashtu. Po unë dua ta di, deri tek promovimi, ka pasur persona nga rrethi i ngushtë, ndoshta që kanë pasur rastin që ta kenë librin dhe ta lexojnë, dhe cili ka qenë feedbacku që i keni marrë brenda një viti, themi derisa arriti që edhe të ketë një promovim oficial, siç ndodhi ditën e premte. Cili ka qenë feedbacku dhe komentet më të veçanta, të cilat ti si autori i këtij libri i ke marrë dhe që i kenë mendje që nuk i harron dot? Po tani kjo është një përmbledhje në të cilën dua të theksoj që në fillim libri fillon me një, them ashtu, pjesë autoriale, respektivisht me një tekst i cili e përshkruan përmbajtjen e veprës dhe e përshkruan veprimtarin, jetëshkrimin e veprimtarit Alush Hamidi. Pastaj është një pjesë me tekste autoriale që ai ka shkruar, që ka mbetë një pjesë edhe të pabotuara, por një pjesë edhe janë botuar. Pastaj është një pjesë me tekste këngësh, për shkak se gjatë festivaleve të ndryshme që janë organizuar, ka pas nevojë të madhe për shkruajtjen edhe të teksteve. Një pjesë të autorsisë të këtyre teksteve ka bërë edhe Alush Hamidi, dhe këto i përmlodhëm, pastaj janë materiale të ndryshme didaktike për ndjekjen e suksesit të nxënësve si modele të cilat i kemi përfshirë, janë intervistat e personave me të cilët ai ka bashkëpunuar, të cilët i kemi përfshirë në këtë monografi, pastaj është një pjesë me fotografi, material që ilustron veprimtarin në periudha të ndryshme, duke filluar nga koha më e hershme, andaj edhe një pjesë e fotografive janë me teknikën barë dhe zi, dhe kjo tregon një spektër të gjerë kohor, një hapsirë kohore, një harë kohor shumë të gjerë me cilin ka vepruar Alush Hamidi, deri te mirënjohje të ndryshme për pjesëmarrjen e për festivale, e kështu me radhë. Ndërka që rrethas çështjes që si është pritur kjo monografi ose ky libër, është pritur jashtëzakonisht mirë. Kemi pasur shumë, të them ashtu, urime nga persona të ndryshëm, të cilët na kanë uruar për këtë punë, e kanë treguar që është një punë shumë e mirë që është bërë, që mos të harrohet e gjithë kjo veprimtari dhe të shërbejë si një bazë materialesh për hulumtime të mëtejshme ose për të ndjekur modele se si ishte jeta kulturore organizuar gjatë atyre viteve. Mirë po, në këtë kontekst duhet të theksoj edhe diçka, edhe ajo është se shumë bashkëpunëtorë, shumë njerëz të njohur na janë drejtuar, sepse nuk e kanë ditur që ne përpilojmë një monografi të këtillë, dhe ata kanë... E kanë kuptuar pasi është botuar libri, për shkak se janë me, të them ashtu, me qindra njerëz të cilët kanë qenë njerëz që kanë pas çka të thonë, dhe në këtë kontekst në vje keqe nuk kemi arritur edhe ata materialet, të rëfimet të tyre ti përfshim, pas ta jene disa materialet të tjera, si qofshin ata fotografi të veçanta që nuk në ra në dorë gjatë procesit të përpilimit, dhe duhet të theksoj edhe diçka tjetër, ato janë tekste të botuara në gazetën Flaka e Vllazërimit, të cilët nuk i kemi, një pjesë të vogël i kemi përfshirë, dihet se ai ka botuar disa tekste, dhe me thënë, vite me radhë në faqet e kësaj gazete, ne këtë nuk e kemi përfshi këtu, shpresojmë që në do një variant tjetër, ose në do një form tjetër që edhe ki material të përmblidhet
në një aktivitet të radhës. Në fakt deshta të ndërlidhe me dhonë, versioni final ka mbetur ai version të cilin ne kishim në duar në vitin 2020, nuk është edituar, nuk ka pasur diçka që është varianti, po, varianti fundit. Ai versioni final. Okej. E tani dua të kalojm pak tek promovimi, të cilin do keni rastin ju në një përmbledhje të përgatitur nga kolegu im Valoni, ta ndiqni në pjesën e dytë. Mirpo dua të ndalemi këtu, sa kishte të ftuar, sa kishte interesim nga njerëzit që të jenë pjesë e promovimit të librit dhe si do e përshkruanit ju, themi mbrëmjen e ditës së premte. Po, promovimi u mbajt në teatrin shqiptar në Shkup, respektivisht në salën kryesore të teatrit. Sala ishte përplot, kishte misafir nga Shqipëria, nga Kosova, gjithsesi misafir bashkëpunëtor, familjar, të afërm edhe nga Shkupi, edhe nga qytetet të tjera të cilët kishin ardhur të ndjekin këtë promovim. Ishte një promovim i përzier ku u shfaq një film i shkurtër dokumentar për të pranishmit, pastaj disa nga personalitetet me të cilët ai kishte bashkëpunuar lexuan referate, por edhe rrëfien ngjarje nga bashkëpunimi i përbashkët. Në këtë promovim gjithashtu u mbajtën edhe disa, u performuan disa pika muzikore, edhe një, them ashtu, një vallë nga anëtarët e rinj të Shoqërisë Kulturore Artistike Ibe Palikuqi, të cilës ai kushtoi shumë energji për mbi 20 vjet në krye të saj, duke drejtuar, duke zbuluar talent të ri dhe duke inkuadruar në këtë shoqëri dhe në shumë shoqëri dhe shoqata të tjera, duke formuar lidhjen e shoqatave kulturo-artistike të Maqedonisë me pjesëmarrje të ndryshme brenda vendit dhe jashtë vendit në festivale, në ngjarje të ndryshme kulturore, duke respektivisht duke marrë pjesë edhe në, të them ashtu, në qiell të hapur në për sheshet e vendbanimeve të ndryshme. Ashtu. Duke marrë parasysh që zotria Lush Hamiti ka pasur bashkëpunime shumë të suksesshme dhe jashtë kufijve të Maqedonisë me organizata, me shoqata të ndryshme si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë, e keni menduar që të bëni shpërndarjen e librit apo edhe një promovim, pse jo, edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, që thjesht të ti rikujtoni ato bashkëpunime të suksesshme që ai ka pasur dikur. Gjithsesi, në këtë kontekst libri është shpërndar në për bibliotekat në Maqedoninë e Veriut. Konkretisht ku mund ta gjejmë në Maqedoninë? Momentalisht më thonë në bibliotekat publike gjendet, pastaj mund edhe ta kërkojnë në librarinë që gjendet në qarshinë e vjetër të Shkupit, në atë librarinë kryesore që them ashtu ka emrin Nobel, nëse mund të përmendi. Pastaj mund ta gjeni edhe musafirët e pak që je i kujdesshëm në këtë pjesë. Po, tash unë nuk e di, është e lejuar të mos ti them edhe rregullat e emisionit. Gjithashtu kemi bërë një plan që ta shpërndajmë edhe në libraritë shtetërore në Kosovë, shpakuat kryesore në Prishtinë dhe në Tiranë, që të gjendet në për ato vende si dokument për ata të cilët janë të interesuar ta lexojnë. Gjatë mbrëmjes së promovimit u shpërnda një sasi e konsiderueshme, dhe me thënë të gjithë misafirët kishin mundësin që falas të marin këtë monografi pas mbarimit të pjesës promovuese ose të programit kulturor dhe artistik që ishte, dhe një pjesë e konsiderueshme kopjeve u shpërnda atë, sepse një pjesë e mire të ftuarve ishin personat të cilët drejt për drejt kishin një bashkëpunim në të kaluarën dhe që një pjesë e tyre edhe kishin dhënë në deklarata ose intervista që ishin përfshirë në libër, që ishin pjesë përbërëse e librit, kështu që gëzoi fakti që i kishte edhe pjesëmarrës të moshave më të reja ose personat të cilët thjesht kishin dëgjuar për këtë promovim dhe erdhen e nderuan këtë promovim dhe drejt për drejt ishin pjesë e një promovimi të këtij. Ne gjithashtu morëm edhe disa deklarata nga bashkëpunëtorë të cilët kanë punuar direkt me zotria Lush Hamitin, nga Shqipëria, nga Kosova. Dua të di si ata e pritën promovimin e këtij libri, besoj që ju keni pasur kohë si autori i librit që edhe të bashkëbisedoni me ata para ose edhe pas promovimit, si ata e pritën të themi një dosje, një dokument të rëndësishëm siç është kjo vepër. Gjithsesi, ata e pritën mirë, përshëndetën, edhe atë që dua të theksoj unë është se pjesëmarrja e tyre ishte një ngjarje tejet emotive për ata, për shkak se ata me shumë emocione kujtonin vitet e kaluara të bashkëpunimit që kishin pasur me veprimtarin Alush Hamidi dhe njëkohësisht në këtë kontekst duhet të theksoj që për fat të keq, edhe pse në atë periudhë me kushtet të kufizuara,
pa mbështetje të institucioneve shtetërore, u arrit të bëhet një bashkëpunim edhe rajonal, jo vetëm lokal, ndërka që sot me shumë mbështetje, me shumë institucione, ky bashkëpunim është reduktuar thuajse në një nivel minimal dhe nuk është ajo që ata kanë imagjinuar ose kanë pretenduar që të vazhdoj në të ardhmen. Për fat të keq edhe festivalet, qofshin ata të këngës popullore, burimore janë reduktuar, numri i tyre i pjesëmarrësve është ulur dhe ata mezi mbahen të them ashtu për fat të keq, andaj edhe unë mendoj që duhet një vigjilencë më e shtuar në këtë drejtim që edhe brezat e ri të edukohen me këngën popullore, me këngën folklorin, që ti kushtoj një vëmendje më të madhe, por këtë gjë duhet gjithsesi dikush ta organizoj, sepse rini janë është ajo e cila duhet të jetë pjesëmarrëse në këto, mirë po pa një organizim të mirë fillt, pa një mbështetje jo vetëm institucionale, pa një punë vullnetare, pa një përkushtim të njerëzve që merren me këtë punë, kjo nuk mund të funksionojë ashtu siç duhet. Shembulli i Alush Hamidit është një shembull i cili për fat të keq, gjithsesi po e theksoj, nuk ndiqet, sepse një jetë kushtuar veprimtarisë, të them ashtu vullnetare, është fare e rrallë të shihet sot. Ndoshta është kjo një epokë honorareve ku njerëzit, domethënë, nuk punojnë diçka në qoftë se nuk paguhen për këtë gjë, gjë e cila nuk ishte në rastin e Alush Hamidit. Dua të theksoj edhe një aspekt tjetër në këtë drejtim të mbështetjes aktiviteteve në atë kohë, në kontekstin e kohës së kaluar, është se mbështetjen e vetme që e kanë pas ka qenë nga njerëzit, nga populli, nga zejtarët e qarshisë së vjetër, nga ata zejtarë të cilët e kanë kuptuar mirë filli rëndësinë e veprimtarisë kulturore dhe sportive të asaj natyre, të atij formati, të asaj kohe, dhe ata gjithsesi e kanë mbështetur sepse edhe rezultat ka sjellë, edhe shpërblime, valtarët ose sportistët kanë vajtur edhe në vende të ndryshme të botës. E kemi rastin edhe të sportistit të dalluar Shaban Tërstena, i cili mori edhe medalje olimpike në vitin 1984, nëse nuk gaboj. Kështu që këto janë gjëra të cilët jo vetëm që janë zhvilluar, por edhe kanë sjellur rezultate. Në kushte, po e theksoj, në kushte të kufizuara, mungesë të hapësirave për kryerjen e ushtrimeve, mungesë të mjeteve ndihmëse e të tjera, ndërkaq sot gjendja është përmirësuar shumë, por mungon ai zjarri i brendshëm, qoftë ai organizativ, qoftë ai i pjesëmarrësve. Unë dua të theksoj këtu që kjo monografi duhet të shërbejë edhe si një model i formës së organizimit, si një model se si bëhet kulturë, sport me kushte minimale, përballë asaj që sot janë kushtet shumë të më të, them ashtu, më të përmirësuara ose më të mira, ndërkaq shumë pak bëhet në këtë drejtim. Tani faj nuk duam të kërkojmë fajtor këtu pse është kështu, a është mungesë e interesimit nga vetë ata të cilët duhet ta bëjnë këtë si pjesëmarrës, apo është mungesë e organizimit të mirëfillt nga ata që duhet të organizojnë tërë këtë punë. Gjithsesi që kultura është diçka që duhet gjithmonë ta shoqëroj jetën e njeriu, ta shoqëroj jetën edhe bashkohore dhe moderne, sepse në qoftë se njeriu nuk konsumon, të them ashtu, nëse mund të shprehem, kulturë, ai mbetet vetëm një figurë bosh, për fat të keq, dhe kultura është ajo që e mban shpirtin e një njeriu, të një komuniteti, të një populli, të një vendi, e kështu me radhë. Besnik, ajo që farë mua më mbetit është në fakt vetëm të të përgëzoj për punën e madhe që ke bërë në këtë libër, dhe the shumë mirë, unë shpresoj shumë që nga ana e rinve do të ketë interesim që ta marrin këtë vepër, ta lexojnë dhe pse jo të kenë një model. Pas gjithasaj që e the ti, unë pajtohem plotësisht. Kështu që duam që të lëm kohë sepse kemi edhe kronikën ajo e cila do na flas për gjithçka që shënuar ditën e premte, pra promovimi i kësaj vepre me autorin e të cilit ne biseduam tani. Ishte shumë kënaqësi, besnik, dhe shpresojmë që të takohemi prapë në vepra tjera në të cilat ti do punosh, dhe faleminderit shumë që ndave ku ti je sot. Faleminderit e ju që mëftuat, që nda atë kohë, jo vetëm për të mëftuar mua, por në përgjithësi për të promovuar kulturën dhe jetën kulturore. Dhe jemi shumë të lumtur në fakt që sot kemi rastin që komplet epizodin t'ja dedikojmë kësaj figure shumë të ndritur dhe të rëndësishme të vendit ton, zotëri Alush Hamidi. Kështu që tani është koha, miq dashur, që të shkëputemi për të ndjekur vetëm pak minuta marketing dhe rikthehemi sërish në studio për të paralajmëruar këtë kronikë, kështu që mos u largoni nga ekrani i televizionit 21.